Pak ditë më parë, një mendje mbrapsht, një psikike e kësmur dhe një shpirti deformuar, lahtarisën dhe neveritën gjithë botën shqiptare. Dikush kishte kryqëzuar në një gard me tela, një shqiponjë. Në agoninë e tij, shpendi që i përkiste qellit, por i kishin thyer këmbët, shihte atë kulm të egërsisë njerëzore dhe priste të ikte sërish në qiell. Simboli krenar i kombit ton ishte lënë të thahej në diell, në pritje që t'i shuhej jeta në trupin e lagur nga gjaku, me shpresë për ta treguar nesër si tërheqje turistike, ku shitej mish e pije raki në tym duhanit. Apo dhe për t'ia treguar dikujt me shpirt në kulet dhe patriot në piskam, që do t'a blinte atë barbari për t'ekspozuar si ornament patriotizmin vitrin. Kështu do të desh armiku t'ishim, do të thoshin rilinda si ta ndikur, nëse do të mundin të shihinin në Facebook, apo në Instagram, në rrjete sociale, apo televizionet, çfar thagme kishtë ndodhur. Kështu do na desh armiku të mbërthyer në tela e ca më shumë të vrarë, e të tharë, të ndukur, e të shkullur nga duar shqiptarësh, shpesh të aftë që t'i bëjnë vetes dhe shqiptari tjetër atë që as armiku më i egër i tyre nuk është në gjendje të bëjë. Mbase, do të thoshte se cili nga ata etër të kombit që flisnin për bashkim edhe kur rendin të ndaheshim, që flisnin për dritë edhe kur nxitonim t'i kthenim fytyrën territ. E në fakt shumë shpesh në shqiptarët kemi qenë pikërisht kështu, të penguar nga rrethanat që kanë qenë gati gjithmonë kundër nesh, të ndëshkuar nga fataliteti të qenit kombi vogël dhe i vetëm në një kryqëzim botësh, ku jo gjithmonë kemi ditur të zgjedhim miqt për të mbrojtur apo armiqt, dhe ku aq shpesh ju kemi dhënë shërbes edhe vet armiqve. Ne shqiptarët kemi paguar me gjakje sakrificë ardhjen e këtij momenti. Këtij çastit sotëm ku në shumit dërmuese mund themi të gjithë bashk po vjen një ditë, fiks dita që ka ardhur sot. Selam, Salise, dhe për ty e kam. Kur ndonjëherë tjetër në histori nuk ka qenë më e madhe, më e fortë, më e zëshme dhe më shpresplot shqiptaria e dy anëve të Drinit. Sikur më parë, vërtet me 1001 siklete të përpjeta, me privime mre probleme të pasgjidhura, shqiptaria është me duar të zgjidhura sot dhe me syt nga e ardhmja. Ndoshta erdhë e paqartë se si mbritëm deri këtu, por duke ditur mirë se ku do të shkoj. Sot Shqipëria ulet e barabardhë me dinjitet aty ku përpara disa vitesh do të ishte e pamendueshme të afroheshim. Nga tryesa e presidencës në Këshillin e Sigurimit, mikpritse e samitit procesit Berlinit dhe samitit BE-s dhe Ballkanin Perëndimor, të dy për herë të parë organizuar jashtë territorit Bashkimit Evropian, në presidencën e OSBE-s, në negociata për integrim, vizituar nga miliona turistë që Shqipërinë e kanë bërë krye fjalë të rrjeteve sociale e të gazetave prestigjioze evropiane. Shqipëria e ka forcuar rolin e saj në rajon si aktor proaktiv dhe konstruktiv në dobi të stabilitetit, bashkëpunimit rajonal dhe të drejtave të shqiptarve në rajon. E duke thënë këtë, syt janë tek problemet tona dhe të diferencat mes nesh për mënyrën se si shohim e si i zgjidhim ato. Jemi shumë pak për të ndarë si në një luftë me njëri tjetrin dhe jemi shumë vonë për të kuptuar një herë si për herë që ndeshja ideve, mendimeve apo gjykimeve që nxit sistemi nuk ka të bëjë kurse si me luftën bajate që e ka gojën për llogore dhe gjuhën për municion luftarak. Të ndryshimit për shënjestër dhe shënjestrën për luftë totale për gjithçka dhe të gjithë. Java e fundit e shtatorit ishte nga ato drama shpesh të afta dhe të mjafta që të ndryshojnë gjithë rajonin. Një agresion kriminal i një komandeve terroriste serbre që frymëzoi nga nacional fashizmi i hershëm i Miloševićit tentoi të nisë një konflikt si shkëndija në pyll që mund të ndiste një zjarr gjigant. Një ushtar i Republikës,
Një punonjë si policis Kosovës, Afrim Bunjaku, dha jetën në një ndeshje që e nxiti dhe yshti urrejtja dhe shkurtpamësia. Fatmirësisht, brënda pak orësh, Policia Republikës Kosovës dha përgjigjen e dur. Tre agresor humbën jetën, të tjeru plagosën dhe kusuri u largua matan kufirit. Ky ishte incidenti më i rëndë, i cili pas një fort pa forcën dhe kurajon e trupave të policisë Kosovës, pa kush mund t'ja shite epilogun dhe thellësin dhe çmimin që do duhet paguaj. Duke dënuar me forcë agresionin që në ditën e parë, e jo sot, si që thonë, ca që kanë prej javësh marrin peng banaqet politike duke nxisin përçarje, zinë që e pasojnë Beograd, si për t'na kujtuar se hijet e shekullit të 19 fatkeqësisht vërtiten lirshëm në rajonin ton, duke u rreshtuar në të njëjtën frymë mendim dhe qëndrim me rezolutën e kuvendit Kosovës, qeveria së pari, tani kuvendi Shqipërisë dhe besoj edhe i gjithë spektri politik në vend, afrojnë atë çfarë presin qytetarët dhe publiku shqiptar këtej dhe anej drinit. Por kjo është ende pak. Besoj se është ende shumë pak dhe vetëm një hap i dur në një rrugë që duhet të shkelet më fort dhe më vendosmërisht nga të gjithë drejt synimit final. Njohja përfundimtare edhe nga Serbia e realitetit më të ri dhe të pakthyeshëm gjeopolitik në Evropë, Republikës së Kosovës. Ka pasur dhe ka dallime dhe ndryshime në mënyrën si e shohim ne e si e shohin e si e shihni ju e si e shohin disa tjerë. Për të ngritur mbi retorikën e ditës që she zakonisht nga data e zgjedhjeve dhe për të pasur zgjedhjet e dura në të vetme rrugë në të cilën do duhet të eci procesi. Dialogu. Dialogu bëhet me të ndryshmin, monologu bëhet me veten, siç e bëni ju. I pari dialogu mund tjetë edhe i loshëm, shpesh edhe pa dobi të aty për atyrshme, por asnjëherë nuk është si i dyti, monolog që mund tjetë edhe monolog i heshtur. Në këtë sallë është konsumuar shumë retorik. Herë shterp, herë shurdhe, herë pa fjalë, herë pa ngjyrë e shije. Edhe në një sesion të vetëm vjeshte, këtu është derdhur më shumë helm se sa ka ujë drinin pranverë. Madje edhe më shumë urrejtje se helm i derdhur. Si një ves i vjetër që na ndjek, këtu janë konsumuar deri në neveri, lavde për eronj dhe akuza për tradhtar. Unë nuk besoj se në botën e sotme ka heronj të gjallë. Vetëm të vdekurit kanë mundësi të jenë të tillë sepse të gjallët ka ende kod gabojnë. Unë gjithashtu nuk besoj edhe se këtu në këtë sallë ka tradhtar. Madje edhe vetë Saliu, që për shumë kënd është delengjiu më i madh i Shqipes së folur dhe të shkruar, për mua nuk është i tillë. Ai thjesht ka dashur më shumë pushtetin e tij se adheun. Dhe se për të adheu vlente vetëm kur ai ishte në pushtet. Zgjithte partin para adheut dhe nokën para flamurit me që e pash këtu. Për te i kësaj nuk besoj se i ka shtuar një grusht me aspra gjepit duke shitur tradhti. Këtë nuk e besoj. Dilte e te pronte për të adheu për të apirë si qaj boronice në filxhanin e ti vetjak. Kryeministri Shqiptar që ju nuk hezitoni t'i hidhni gurë, sa nga foltoria dhe sa me Hamasët digital, ndryshe nga ju që funksiononi me eronjë tradhtar, nuk pretendon heroizëm. Ai po ndjek urdhrin e kushtetutës në sjelljen ndaj gjysmës tjetër të kombit. Dhe kodin e politikës së moralit, që kemi trashëgim nga etrit themelues të kombit, për ne shqiptarët dielli lind nga Perëndon. Dhe si ai mendon më shumë, shumë më shumë se gjysma e shqiptarve. Pesha dhe ndikimi i rritur i Shqipërisë është përdorur kudo dhe kurdoherë edhe në funksion të Kosovës. Nga NATO në asamblen parlamentare të Këshillit Evropës, ku ju nuk e keni thënë një fjalë, në takime bilaterale, në njohje, në takime rajonale për afrim, në Këshillin e Sigurimit, në OSBE, për lëvizjen e lirë me BE të Kosovës, për ne Kosova është prioritet kombëtar që ka udhëhequr çdo veprim në politikën tonë të jashme, edhe pse për ne Kosova nuk është çështje e politikës jashme, por interesi ynë kombëtar që ka udhëhequr çdo vendim që kemi marrë e do të marrim. Edhe një minutë, kryetare. Por nuk ka një simetri mes nesh. Ne nuk jemi një lloj në shërbes dhe në rendin e rëndësisë që i vendosim gjërave.
pa asnjë më dyshje, si kur të mundim, do t'ju amnistonim nga tradhtitë e supozuara që keni bërë, Ina. Qoftë kjo me kundërbim kontrabande të naftës, qoftë me shkërmoqen e shoqërisë si piramidë rëre, qoftë për barbzinë që shpërtheu si bombë atomike kudo në periferitë qyteteve, e deri dhe për vullnetin tuaj për t'u vendosur mbas kontaktëve të automatikëve që ekzekutuan qytetarë në mes Tiranës. Zonja Spiropalim, kaloi dhe 2 minutë. Po. Të kishte atëherë po e mbyll. Të kishte shmangje të psikikave të smurave që për hir të pushtetit do të pranonin ta lidhnin shqiptarin me fatin e tyre vetjak, si ajo Shqiponja që kishin kryqëzuar të lidhur betela në gardh në pritje që t'i shuhe jeta në trup. Zgjedhja është vetjake. Bëjeni të tillë që nesër në mos fëmijët nipërit tuaj të mos turprohen nga ju, se që do qeshin me ju, kjo është e sigurt.